Gazetari i njohur hedh dyshimet forta kush është miliarderi misterioz që fshihet pas kullës më të lartë në Tiranë dhe çfarë lidh me Olsi Ramën. Kulla më e lartë që do të ndërtohet në qendër të qytetit ka bërë lëmsh politikën dhe opinionin publik. Një nga pikpyetjet më të mëdha është se interesat e kujt fshihen pas kësaj dhe kush është investitori i vërtet. Gazetari Besir Çollaku me anë të një shkrimi në rrjetet sociale ka ngritur dyshime se një nga investitorët e kullës jeton në Dubai dhe se ka hedhur 6 milion euro si fillim. Çollaku vjen më tej duke ngritur pyetjen se a ka lidhje ky miliarder misterioz me Olsi Ramën, vllain e kryeministrit, a jeton në Dubai një nga investitorët e kullës 64 kate që ka bërë lëmsh Tiranën, a ka hedhur ai së paku 6 milion euro si fillim, a ka shkuar në Dubai një nga investitorët për të mbyllur marrëveshjen e mundësuar, kalimin e parave, a ka ky person i botës dyshim të aksione në disa kulla në Tiranë, a ka njohje Olsi Rama me njeriu misterioz miliarder në ekzil. Po prokurori përgjithshëm ka dieni për historitë investuese të këtij grupi, shkruan Çollaku.